Mirëmbrëmave për shëndetjet më të përzemërta. Edhe njerë, ju falënderoj dhe për ulëm me mirënjohjet pakufishme para jush, qendresës, rezistencës, tuaj në këtë betejë pakthim kundër narkodiktaturës, regjimit të bandës, krimit, korrupsionit, që çdo ditë del në pa si një regjim pa ligje, pa moral, si një regjim grabitqar, si një regjim shkatrimtar për Shqipërinë dhe shqiptarët. Të dashur miq, në rast se ndalemi në zhvillimet e 48-orëve të fundit, ato janë zhvillime tipike të një diktature pa ligje, pa moral, pa kushtetut. Janë zhvillime të cilat përbëjnë një thirrje për çdo shqiptar të ngrihemi për të marrë në duar fatin ton dhe të vendit ton. Shqipëria është sot delje e zezë e zgjedhjeve të dhunuara në Ballkan dhe në Europë. Shqipëria është sot vendi në cilin krimi shtrohet në votë dhe vota shtrohet në krim. Dhe me gjithate, ju e shifni 28 orë të fundit, Edi Rama me Peng Braden, po bëjnë gjithçka, po bëjnë gjithçka për të bërë pseudo-reformen me cilën Edi Rama ndron të marrë mandat të katërt në Shqipëri. Nuk ka figurë më të shëmtuar, më qesharake, por njëkohësisht dhe tragjike. Kur shef se si Edi Rama e mbron opozitën e ti dhe cakton në krye të komisionit një gjiknur bis me mbiemër Ali Basha për ta servir këtë si një reformë, ndërkohë që 50 deputet tuaj, 50 përfaqësues të popullit opozitar, përjashtohen dhe thirren të pranojnë bashkëkryetar, bashkëpunëtorin e ngushtë, më të ngushtë të Peng Bradhës Ali Bashën. Kjo është një thirrje për çdo shqiptar që beson tek vota e lirë, që beson se duhet votoj lirë, të ngrihet dhe të bashkohet me ne në këtë betejë pakthim, o sot o kur, për votën e lirë.